فلدلنا على غنيمة إذا غنيمة الله عز وجل. صلوات وسلامة على الوي محمد صلى الله عليه وسلم. وجد الشيء عزوني جل وعلا تربيتا من فامين نتيم لشوق تتيس جر مسنين dhe me një nga ta që e pasoni dhe reditin e gjikimit. Të ndëruar dhe të ndëruar gjemat, jemi në hytme në rogës të cikli i hytmeve kshila dhe porosi nga shtrati i vdekjes. Dhe kjo kshila rogës vjen nga një prej e meri Allah të së uqen, i cili e ka pas dhe pas dhe përna përbos në prej e merve, duke fillu nga vetë Jakubi a.s. Pastaj nga Jusufi a.s. nga Olivet, pastaj Ibrahimi a.s. e pastaj Jakubi edhe që më rohë. Thjesht ka pas los të gjatë të i ka mërë në Damazdëk në ti. Fjala është për Jakubi a.s. Normalisht në fillim të jetë së ti, Allah pasë o gjelë i dha shumë tjemë. Por dorështë i zotë që leuara me në trefumjeve që shëjtoni më kuarë. Iblisi din me e shpartalu, din me fute dhe përqarje edhe në shmine për nga mërë të Allah të së vëgjel. Dhe e bërë një të tiju duke futur haset dhe gjeluzi mesin e tjeme të Jakubi Kalehi Selam, dhe nëse a puna vëzit nga gjeluzia, e punullat në tyre në nëzërën për i shtëpis, e hodhën në punarë. Si të që të jetë, e përrejtoj i kjefë smunje dhe këtë sprohë, e zërë nuk e letë, por në fund të jetës e ti, Allah azo gjelë, ja freskoj zemrën Jakubi a.s. dhe në bërë me dhive neve që o le akibetu lil muttaqin, fundi i lumtur, fundi i suksesshëm dhe i garantuar, është për njerëzit e devotshëm, ani pse ata kalojnë në përparimet për imet të ndryshme. Jakubi a.s. për asë në vdekë, e unë ndjem në shkratin e vdekjes, edhe ku ju drejtu djeme të duke i thonë. Idhaba dhe Jakubi në mërë, Allah për shumë nësë në bëfarë. Ku i tonë ju, ku Jakubi i erë të vdekja. Idhaba dhe liberi, dhe në prakë të vdekjes, u drejtu ka djeme të vetë, Jakubi a.s. dhe i ka djeme të vetë. Me e ta u dhune min më ati, o djeme të babës, o loqët e zemër dhe syrët një, qka keni në adhuruar pas dhekjes teme, këm keni në adhuru, ku i keni me ju nështru? I thanë djem të gjithë të njëzërit, në abudu, ilahëke, o ilahë abarike, Ibrahime, o ishaqa ilahë vahike, o në kulehu muslimun, o baba jonë, në kemi me adhuru, zotë që tje ka adhuru dhe ritash, kemi me adhuru Allah në të baba, Ibrahimit, ishapur, a e është një, zotë dhe i vetëm, i pashosh, o në kërë u muslimun, edhe na, të betohemi, që kemi me jetu pasdeja si musliman, që i kemi jetu zotë, edhe i kemi me vdek si musliman. Që kone, derdin e babës, qëfar derdi ka pas Jakubi a.s. ka dosh me dit, se qka punem as vjeti, nuk e ka pas dhe jetin Allah më ma shumë djem, su një puna krej djem e kërnike, su një markova krej djem, su një blejka manesa, su një blejka shpija, si e vërash ka një biznes, nuk ka qenë këtë dhe jetin njëzë të mirë, se krej t'i në ku, edhe parja djem, edhe manesa, ama imani besimi është mbi të gjitha, është qërshja ma shrej, dhe ma e qëmua që Allah e hep t'i kujmë në këtë din. Ata i cilë është dhe jetin Allah me a kërë ndërë të ta që i pëharë vdekja, ju ka ti mjekëra, ju ka nëzbarë flokë, dheke ka të rëgjitë, djemë për i rritë, një martojë, kam bonipa, a ka dërë ki bo, se që ka e të bonipë të vetë, ki gjysh, a ka dërë ki bo, që e të bo tjemë të vetë, vajzët e veta, mbezët e veta, këmë pa dojë, kuj për i përgullëm, këmë pa dëgjojë, që ka mësojmë nga kjo gjarje, ki dhe gamin. E para që nësme në gjëllatë, është që njëri i mirë, njëri që është robi Zotit, që është i dishëm, dhe që ka e dhije për këtë ferë, këtë begatire, këtë misi, nuk e përkufizon vetëm për vetën e ti, për e shpërndonë
nga se kur është bëjë pejgamberi sa, kush është njeri më i mirë sallallahu, tha anfe u humdi naf, njeri më i mirë është ai që është më frëndonës, edhe më dobimbrurës për njerëzit. Edhe Jakubi keq mirë që ka pas, ka dashur me shpalos të djemteve, mi jam sunë atyve, edhe në fund me konfirmu, a janë halam të parime, apo a kanë ndërmen, si dese hoqa, si dese baba haqi, si dese njena, qyshja haqikja, mund këtë shpi mësë për lezu Kur'an, në këtë shpi mësë më falë në mas, mësë më haqdu Ramazan, edhe mësë më vëllohi me shpër haqë. Sa familje sot kemi, ju nëra atu si ka dhejtë bache, ju nëra atu si ka dhejtë qyshja, ka rovë rrugëve të vjume, ka rovë harami, si bjen men me prekurban, si bjen men me folë namaz, si bjen men me lezu Kur'an, si ka dhejtë bache. Andaj, du të pas dertë, po haqitet të nërumë, edhe hoxavarë të ju mësus, se shfarë pojoj ma zveti, se sot jemi më mberë, edhe njesë të kamë si me vdekë. Qka mëne ma zveti? Qka i nga vlasja? Së po flasë për parë të njo? Po flasë për dije, shkenë, sfe, atë e kim zumë të marime? Nga se Allah va të dojë ka thënë, ojë në të zilët keni mësuar, ku e më fuse ku marimu në Allah? Arruaj i vetët dhe familën, ku e nga zorë një qenime, ku e kam pinë a diju, qka është në rrujt vetën vizionet dhe familën, tha alje muhum, pa e tikuhum. Tha, zone familën, jepi dhije edhe dukoj nga frimën e pasë të islamë. Nga se fëmija është të vërte që e mërë një pjesë kulturës të rëkatës u shkohë. Ama nëse s'kojë të kratë familjare, fështire ka pasaj me marë edukatë u shkohë, se mundon edukata pini vjetë dhe një qëta tjerë. Nëse shri pa edukatë dhe një qëta tjerë, fështire ka me opajisë me edukatë pasaj në shkohë. Ana i shdo ku shë ka përgjësine vetë, dhe të shëtë përgjes për barim edhe për kopinë e me që e kohën për këqyrje. Për da fjo shumë ka thënë edhe dhe për jamiri të rabohu alai më selam. A da e kemi obligim që më mi e duku fmitë të tonë edhe me bo doa për ta edhe me bo të gojtë e që ka përdu në pasteti. Ta të mëtua që se Aini ibn Musaib, rahimahullah, u qalë u qunin e të kapë të bufonë e të gartë. Edhe gjalli me të qeni sytë, tha o babë që ka përbonë, Tali e gjithike e imini. Por ty po falja po për babës. A i su falë për gjallë, u falë për Allah. Ama pëse për fa, pëse për mua po afa? Nga se nëse baba është hajrit, Allah u përskaj babës mirë, e rrën e vladin, e rrën nipin, e rrën shtëllipin. Por që nërësia për shkuna babës për falë natër, që Allah u përmes babës mija me drujt njësë të ty, mos në rrën për rrën dhe vijume. E bubëgër dhe lajash, ka që pe i barë të tonë që ka po hatë me Kur'anin 4700 herë me djeme. Edhe para se me dhe, shpijet ka qenë me të mëna dhe tërë. Para se me dhe, i mlu në djemë të vetë edhe filloj me kajtë. Njoj për djemë me dhe apo, apo të të shikime vdhema, apo të të shpijtime sa, jo papa dhe se kom që më të për djemës. Se një herë për me dhe, ku me shiru këto që Allah ka thonë, po baba jam të shku me një temë ma. Baba po mrengos një shka. E qka është ajo babë që po mrengos? E më dhe bimë ka. A pishem së të rana për një kryrën e babës? Tha po babë që ka të rana. Tha për një që jetë kulë, për një së të rana baba, 4700 hatë me i këtë kru. E kur desu në ku shko me ku hatë me këtë rana? Ku shko me në të kuram këtë shpi? Kolla jo babë. E si ka thonë, po më thonë, kolaj me nekën, hapa nga hoqës, u po pasarë biznesë dhe puna hapë në veshtë. So në më në vetë hapë në zemë, ty me të më mund të kërë që hapë në me zemër, që që e kënë e kërë, që e kënë në ti. Kënë e kërë për të hapë, nënës. Ose mëni punën, me që hajë të hajë përë për një e të hapë nga hoqës, kërë e punën. Që pasha zotin, ma shumë të e do babën edhe në punë sajë nga hoqë. Ma shumë të e do gjyshin të sajë nga hoqë. Ta kënonë formalisht, e mërë po në kry punëm. E dukoni fëmijët, me i tenë ma arë gjami, me nësu fjallën e zotit, që njesën nësë një avohë gjishtë, me shku shkua që shkua që. Se njesën desë hoqëa, desë njesën haqia, desë njesën qëtëri. Edhe shdu për të mira dhe fajnë atë dhe. Allah u prekacik, shku në kjefën që banë. Punë e aty dy jetimeve, që Allah e karojnë pasurin një koqa. Dhe kur atë ka kalduar babë atë
فوكان أبوهما صالحا. سيشتغل يتيما كان بوز برينت هاي. أنا يبرين دي هاي بو سبب الله بروي ده بلادين. أما بلاد بروي كاشون بلا هذا شون شون ديرته. أما كور كيو ين كور دي هكي قايدة. شكا بو شده بلاديا. شكا بو بلان بلاديا. كو بو شون بلاديا. شكا بو بيكيون وخش بي برسيا ده بلادين. از بي نيتي بوليس. وكي يبريدين فاز. Çocuğa telefon ne yapıp durma? O! Çıkar buçuyor! Çıkar durma telefon! Mekan boşluğu! Parçası yaşta! Geçil prenime! Çe! Ne kadar boşta bir donay malı yuvul ve telefona, ve telefona dön. Hüseyin'i diyor hocam anlaş. Konfirmimi gelme ver. Çıkar han? Ne o deri taş kimi etmiş Müslüman? Eğer yavru Allah'ın çocuğu babayın, kurdesini kimi denerim. Gojnë e mëse kiti për njerë. Qëka është kjo? Me ta fatin zemën. Elhamdullah, ta është për desi qenë. Ta është për desë kom dalë shëtë për të përën. Se pedi që ka më në mazdeti. Pedi që ka me në buat nga të mi. Pse nuk e shushit në përgjigje? Pse nuk përpun lukari për babës? Për shka pëse e ka di që Jakubi s'ka qenë gjatë jetës kontravert në jetën e vetë. S'ka qenë kontradiktor në vepra. Ka firë mëshirë. Ta një edhe ka qenë qëshë, në punë, në gjami, në shpirë, në shkollë, në rrugë. Ska qenë kontradikë në atë që ka firë. Edhe treba, edhe fundit, ka thonë një dorë të është, fundi i këshirë në shkara pësonë, u anahën në lehu muslimonë. Edhe në hira, edhe kemi me vdekë muslimonë. Që të thotë, islam është fejë moshënë. është fejë parë, dhe ka qenë fejë e tirë dhe nga mërë të Allah të asërëgjelë. Andaj u me jetë të rejnë e kismeni, dinën, felej, nuk me lëmin, po po fila e fërën e në fasin. Kush rrëmë fejë tjetër, jashtë e islamin, lejë që nuk i pranohë të zotin, po ka me qeni bankë në tullë. Nesë që të dole për Allah të asërëgjelë, nga se feja e vetë me eshtë malë nga Allah, dhe pranohën për Allah, është islamin, i përqej të mund, apo një për nuk i përqej. Për të syrë për një nesë islamin me të përmjullin dulë për akëndajshme edhe jaboni me dhije që nuk për një usim fej e dyta, tharë nuk për në vaki me dëgju për këtë fej asë një jahudi, asë një krishter, asë një me gjusi e që mos me besu me këtë që ka marrë punë nga zote e që Allah mos ja bëja ti haram gjenetit e që të mos jetë në zemi ti gjenetit adaj pa iman, pa besim, nuk pa gjenet adaj krenohu dhe i krenohu atë që Allah të kanderu nga se Zotin, pasurin, pushtetin, bukurin, nga jepë të mirin, të keqin, bardin, zilin, ama betëpun e barë, të imanin, të besimin, nga jepë të të nga keqër, e të nga Allah, azze, më gjemë. Dhe njeme në këndo Zotin, në këndëru Zotin që kemi, në këtë qërmi, në këtë gjumë, që kemi duke e praktiku, këtë farë të Allah, azze, më gjemë, andaj këndërën në këtë islam, jetoni si musliman, edhe vdizni si musliman. Nesër e din që, është dita ma madhe e vitit, dita e Arafatit, kush ka mundësi ma gjuhu, duhet ma gjuhu nga se qëpërim është Allah t'i falë dy vjetë në gjuna që i kibu, o fjallë e për gjuna e vogla, dhe sa mas njesën me lene Allah t'a zogjen, është dita pare kurban bajramit, a i cili ka mundësi sa do pak në thirë kurban, mos të loje, se është nga i batetit që i dërë nësë shkutin Allah t'a zogjen. Allah t'a rënof ma gjunime tona, sa dhe ka tona, doa tona, kurbanë tona, Allah i lecof të gjerëve, rrugën në haqë, Allah ja përnohë të dhirë haqën dhe ja përnëzohë për këthy shëndosh e një në familjet e tyre. Amin, amin, amin. Barëtë Allahu li mëlekum fi l-Qur'ani u sënë, wa në fa'mi u jakum fi ma këllëtum ma sëmetum, astaghfirullah li mëlekum, wa lisa'il muslimin e këllëtum i dhamin, astaghfirullah innehu mëllëgafu.